me këtë vend dhe kanë lënë haqin me bëvon edhe të këpo të men dhe pi menës vend se ti për më kalëzën që mu e hefë ma shpejt ti për më që që mu me hefë tisa të dush ajde ja këto unë që për i tham janë sen dhe të vërteta që unë i tham këto se mu e më lem fort për popullin tem edhe njerës të popullin tem të cilët e lën haqin me bon një ore gjisëm masit për ndu e dili një ore gjisëm masit për ndu e dili ata du të me bo ora tep haqin ora dhejt para dreke du të me bo haqin du të me bo ora dhejt para dreke ora dhejt para dreke është kur i kënë 25 vjetë ti kur i kënë 25, 30 është ora dhejt atëherë shkohën haqin dhe atë trandje që provokoi për vite me radh në zemra dhe vedinë e popullit, ai në fakt do ta niste që në fillimet e tij si hoxh, në mes të viteve 80 në Leverkusen të Gjermanisë, që aty ai dha provën e parë të asaj që do të ndodhte pas 90-s në Trojës shqiptare, me kthimin e tij në Slupçan, ku më tepër se rroga, tjetër gjë i interesonte dhe shqetësonte. Ne kemi rrogat e nolta. Te kërkoj e rogën, veç unë e rajaj për foli, shire tha. Gjona një krevek me fletë, tha ju, 18 mujë, tha për jëroj papare. Po tha veç se një për mjetë gjekë, gjamaja ishte e vogël. Fshar e vogël, mara u është ashtë gjamaja e zatë 3-400 vetë, fshar e vogël. Tha u e vogël se kreja makinës, tha e fort, 200 vagona ngre. Kreja makinës e lishta 3 vagona së ngre. Tha, unë e përqati e kryo makinës të forta jam, shka i ngrejt 200 vagonë, i gjetën vend na të na me nejtë, na të stonën tonë, e po bojmë më abet, kërë bojmë një mujë, 200 antarë, pi kafe vëshin, u qullë e vërku se në komë, për në me ishte konë e vogël ajo, gjamë një. Dhe kjo makineria rënde thirës islame me emri Jakub Asipi, do t'a linte një dit Leverkusenin për t'u kthye në vendlindje një prej të shumta akteve të ti befasuese ku vërtet fjalet i vërtetoheshin me vepra dhe ku vërtet dëshira dhe synimi për t'a ringjallur besimin në trojet e ti lidhej pas gjithshmërisht me synimin për ringritjen e vetdijes fetare dhe kombëtare të popullit që i përkiste. Më lajmërojës mu personalisht se e kam vendos të largohem nga Gjermonia dhe të jap kontributin tim këtu në vendlindje se veç është shumë e nevojshme. Jakupi me këtë frym të dashurisë madhe që ka patur për fe dhe për atë dhe, ai edhe kthehet në vendlindje shkurt për të thënë për të bërë një revolucion fetar në fillim që nuk mbahet mend në ato troje. Syn, i ka vun syn, apo si thoni, i ka vun syn, shenj, vetdijen e poplit, që është ngrin vetdijen e poplit. A është koha me të vërtet të zgjohemi? A është koha momenti i fundit, 15.5, ote, jo 15.5, 15.5, momenti i fundit të zgjohemi? Këtreni po hecë, në ala po shofi mundur. A je i menqur, a ke men, drejtov, qovë në kom, spjego vetë vetës pak se ti je mas shumë inderuar jem. Ishte një frym e re, ishte një erë e re që po vinte në këto troje tonë. Hoxha Jakup Asipi e nisi revolucionin e thirrjes islame duke nisur më së pari nga fshati i tij. Dhe ky, një gjest jo pa një mesazh të qartë e të madh një herësh, siç ai dinte ti përcillte. Gjithnjë, jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra. Filloi punën pikërisht nga vendlindja, dhe kjo është ajo përsëri që ne kemi nevojë sot për sot. Ai ka rregullu më së pari shtëpinë vet. Pastaj del duke kërkuar me rregullu shtëpinë të tjera. Ai ka gjetë mundësi të shtrirjes së këtij revolucioni duke filluar së pari në xhamin e Slopçanit, ku për një kohë relativisht të shkurtër mund të them xhamia mbushet e përmbushet dhe pastaj fillon që kjo xhami të rrezatoj apo rrezet e saj të hoxhës të rrezatojnë edhe në për xhami të tjera. Ky është fshati Slupçan i rrethit kumanor. Fshat ku lindi dhe u rrit hoxhi Jakup Asipi.
fshat të cilit ai përgjat gjithë jetës së vet i dha shpirtin e tij. Dhe këtë e vërteton fakti se ky fshat me rreth 5000 banor u bë i njohur në mbar trevat shqiptare pikërisht për figurën së Hoxh Jakup Asipit. Kur ju dretova studimeve për në Jordan, tha veç një po du me ta bë me dije. Mos e harro Sllopçanin. Askush pra nuk e kishtë detyruar të kthehi në vendlindje. Madje, gati që bërë regull që bitë popullit që shkolloheshin në dijet fetare, kur përfundoni studimet, të mos ktheheshin në vendlindjet e tyre, por të synonin qendrat e mëdha urbane. Dhe këtu vinte mësimi madh i Hoxhës. Të madh nuk të bën xhamia ku ligjeron, por pesha e fjales, forca e zvërtetës. Shumë shpet, me kthimin e tina dhe Xhamia Ebu Bekër në Sllopçan u bën nëna e xhamive në Trojet shqiptare, sepse aty ligjeronte Mulla Jakup Asipi. O ti intelektual, o ti i shkolluar, sa Kurani Kerimi nuk flet për të pashkolluar kurkun. Në s'ka ajet në Kurani Kerim që i flet për një popull musliman të pashkollu, se në Kurani Kerim nuk ka ajet që i flet për një shoqëri të pashkollume. S'ka s'existon i si ajeti. Existon në Kurani Kerim ajeti i cili thot kështu, Bismillahirrahmanirrahim, inna fi dhalike le ajatin lil alimin, kjo ki din ash i zbritur prej qjelit për të shkolluar. Për njerëzit që ditë, ne jemi të folë për matë diturin, nuk jemi të folë për ditur, ne jemi të folë për matë diturin, a i që është ma i ditur, qka banë a i pra, prej ku a i e filon? A i e filon prej adhurimit kryusit ati, prej këtu e filon a i qka është ma i ditur? A adhuron kryusin, ate që i dha mundësi të posedon gjonat të cilët nuk blejan, a zban pa to, për shembul, a shitën treg men, me dalë në pazar, mi mush një par du që i men, a ka kësi pazarin du njo, a shitët në pazar marë, a shitët në pazar njerëzi, a shitët në pazar mërzi, a shitët në pazar menquri, jo, këto nuk shitët në pazar, speca, portokala, limona, bostan, edhe arat hindijës, i kejnë pazar këto. E këto që e kanë emnin mend, edhe e qoj njeri unë për pjetë, te Allahu Gjelle Gjelalu, këto ku shitën? Këto shitën në ate, që në këtë botë e ka emnë në mësim. Dhe thirja për të arsimuar, sidomos drejtuar rinis, u bë për Mulla Jakupin krye fjala e shumë ligjëratave të ti, si gjithë një, pjesë e projektit për rizgjimin islam. Këthimi ti nga Gjermania në Sllopçan, 16 ligjëratat e para i ka majtë për arsimin. Vjen pra prej qëllit të shtatë prej Levhi Mahfuzit, libri ma i malë që se ka pa as qëllë e as toka, fjala e krijusit të njerëzis e prirë nga ajeti i parë numër një për ka zbritja, me fjale numër një për ka ajeti, Allahu njerëzis i drejtojt në përmet gjuës se Muhammed Mustafa sallallahu sallam me fjale, e këra ju pra të jeni në salë dhe atë qërë, u meti Muhammed i deri ku të prënën dili prej kalin, lezoni, ka sonë lezoni, lezonim se po fillon ardhja e sistemit të ri, të cilin do të asjel Allahu në përmet njeriu të ri. Lezonim sepse lezimi është ushqimi i botës, bota han disende, ajo toka i han disende, ajo i han njerëzit edhe shkavarosët në te, edhe e han njeriu një ignorant, ajo e han njeriu një ignorant të hefën vi tokë, kurse djetarët masit hinë në tokë, ju ndihmon që të jesin brapa të gjallë. Kjo realizohet vetëm në përmet një fenomenit, a i fenomen është zbritur me këtë fjallë të Allahut, lezon në emnin e Allahut të në bujarë kryuës, lezon në emnin e Allahut të në, por kur të lezoni, të mësë lezon një sen